njerëzët, o ju besimtar, të gjithë ne jemi dëshmitar të atyre ditëve të nxehta që i kaluam të këtij viti. A e dini o ju robër të Allahut apo nuk e dini, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka treguar se nxehti i madh i këtyre ditëve nuk është gjë tjetër vetëm se një frymëmarrje prej frymëmarrjeve të zjarrit të xhehenemit. Thot ai sallallahu alaihi wasallam, fa inna shiddat al-harr min fayh jahannam, me të vërtet i nxehti i madh është prej frymëmarrjes të xhehenemit. E në hadithin e Ebu Hurajrës, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ishteket in naru ila rabbiha, fa kale ja rabbi, ekele ba'di ba'dan, fa edhen li bi nefesejn. U anku zjari gjehnemi tek Allahu azze wa gjell, u anku zjari gjehnemi tek Allahu subhane, dhe i tha ja rab, është duke e hangër një pjesë e im një pjesën tjetër, andaj më lejo o Allah që të marrë një frymëmarrje. E Allahu subhanahu wa ta'ala e urdhëroi zjarrin e xhehenemit për nxehtësisë të madhe që Allahu ja ka kriju e që të merr frymëmarrje. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, dita më e nxehtë e vitit në mesin e juj është një frymëmarrje për frymëmarrjeve të zjarrit të xhehenemit. Fela ilaha illa Allah, ju vëllezër, nëse një frymëmarrje të xhehenemit nuk patë mundësi që ta adurojmë, po secili prej nesh fshehet se në shtëpiat e tyre, apo i ndesim edhe këtë klima vetëm që të mundohemi të largohemi të nxehtit të këtyre ditëve. Fela ilaha illa Allah, si mund të bëm ball njeriu zjarrit të Allahut azza wa jall? Narullahi muqaddah التي تطلع على الافئده زياري الله تيتيل اشتي ديزور فورت ايتيلي دپورتون ديري ن لوشكه ت زمبرس والله شفلتوهن يو روبرت اللهوت ليفين ا زوتي جل جلاله نوك دو جيني فليت پر فليتاوي ت ليفيت اللهوت وتم سنت الله نا اي كپر من زيارين ا د جهنمين lezojni livin e Allahut azza wa jall. Në të do të gjeni fjallën e Allahut subhanu wa ta'ala, ku thot kul naru jahennem e shëddu harra lëu kanu jefqahun fel jadhaku kalila wel jebëku këthira gjezaën bima kanu jamelun. Thua ju atyre të cire thonë sa nxehtisht e sot e sa nxehtisht e dje, thua ju atyre se zjari jahennemit është edhe më i nxeht nëse jenë që edin. Ata le të qeshin pak se kam për me qajtë shumë shpërblim për atër që e kam punuar. Të ndëruar vëzër, një ditë për ditëve pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha shokëve të tij, ja ummet Muhammed, wallahi law ta'lamuna ma a'lam la dhahiktum qalila wa la bakaytum kathira. O ummet Muhammedit, wallahi po ta dini atë që e di unë se çka ka përgatitur Allahu xhellahu ala për mendje më dhëj dhe ata që nuk i bën sejdë atij, do të kishit çaj, do të kishit qesh pak e do të kishit qaj shumë. Wa la kharajtum ila su'adati taj'aruna ila Allah, dhe do të kishit dalë nëpër male ta shpresoni Allahun subhane. Wa la ma talazzastum bin nisa'i ala al-furush, dhe nuk do të ishit kënaqur me gratë juaj nëpër shtretë. Po ju robër të Allahut, na ka treguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se zjarri i xhehenemit është ndezur për 1000 vjet, pastaj ai është ndezur edhe 1000 vite tjera derisa është skuq, pastaj ajo është ndezur edhe për 1000 vjet tjera derisa është nxi. E zjarri i xhehenemit është i zi, o ju robër të Allahut. E zjarri i xhehenemit është i zi, o ju robër të Allahut. Tregohet në transmetime se një njeri në fundin e xhehenemit e thret Allahun azza wa jall duke i thënë ja rab, ja Allah, ja Hanan, ja Mennan. Banor të xhehenemit i thënë ja Rabbi, me të vërtet jemi duke dëgju një zët të panjohur atje në fund të xhehenemit. Allahu te bareke ve teala thot, ajo është robi i fulani i cili ishte mendjeman ndaj urdhave të Allahut azza wa jall, ai i cili thonte kush të kthehet pra si dynjaje pasi që ka vdek, ai i cili thonte se a ka mundësi që Allahu t'i ringjallë njerëzit pasi që të vdesin e të bën hijë bluhur. Të tilli thot Allahu xhellahu ala, e kemi lishuar që në fund të xhehenemit me petka nga zjarri edhe në një tabut prej zjarrit të xhehenemit, kur Allahu nuk i përgjigjet thirrjes së tij. Të nderuar vëllezër, derisa një ditë Ebu Hurajra thot, ishim me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam e dëgjuam një zhurmë. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, o Ebu Hurajra, a e dëgjon këtë zhurmë? I thash, po ja Rasulallah. Tha, ky është një gur i cili që 70 vite rotullohet derisa ka gjetë fundin e zjarrit të xhehenemit. La ilaha illallah, wallahi o ju robër të Allahut, nuk e krijoi Allahu qiellin edhe tokën për tutallë dhe për lojë, por për një qëllim të caktuar. Ai xhellahu ala thot, wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Unë nuk i kam krijuar njerëzit edhe xhinët vetëm që të më adhurojnë, vetëm që ta njohim Allahun subhane. Por kjo nuk do thotë
vëzë vetëm që të falemi. Vallaj dhe puna i të halal është adhurim. Edhe respektin ndaj prindërve është adhurim. Edhe kujdesi për familjen tënde është adhurim. Por adhurimi më i madh është sejdja dhe përulja para Allahut te bareke ve teala. Të nderuar vëzër, të parët tonë selefi rahimahumullah ja kanë pas frikën Allahut azza ve jall dhe kanë pas frikë për zjarrit të xhehenemit, saqë transmetohet për njërit prej tyre, thot vallahi sa që më zon gjumi natën, më kujtohet xhehenemi, çohem thot dhe i fal direqat për Allah. Derisa thot përsëri më vjen gjumi, çohem përsëri, më kujtohet xhehenemi dhe zgjohem edhe i fal direqat deri në akim të mëngjesit. Kurse Omer ibn Khattabi radhiyallahu anhu, Omeri, khalifja i muslimanëve, ati të cilët ja kishte garantuar Allahu xhallahu ala xhennetin, sa herë që e lexonte ajetin e Allahut inna adhaba rabbika lawaqi' ma lahu min dafi', me të vërtetë dënimi i Zotit tënd është realitet dhe aktual, s'ka kush që të shmangë dënimin e Allahut. Qante radhiyallahu anhu deri në akimin e mëngjesit. E Hasan al-Basri radhiyallahu ta'ala anhu thonte, i kishte dy vije të zeza ndërsit e tij, e kur e pyetni thon i thonin çka janë këto dy vije të zeza, thonte pe lutove kur më kujtohet se Allahu te bareke ve teala është i fuqishëm, të më hudhën në zjarr të xhehenemit dhe nuk e ka gajle. Ne jemi robër të Allahut dhe ne jemi pronë atij. Kini frikë Allahun dhe madhërinë e tij. Kini frikë Allahun dhe dënimin e tij, o jo robër të Allahut, dhe të ndalemi nga mëkatet dhe gjunahet, se vallahi nuk ka midis nesh dhe Allahut azza wa jall lidhje fare biznore. Nuk është se filani është i biri hoxhës, e as filani s'është i biri filanit, tek Allahu te bareke ve teala nuk ka vlerë se kush i kujt është, edhe kush çfarë pasurie dhe çfarë fizionomie ka. E sa i përket ditës të gjykimit, o ju vëllezër, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, laha 70000 zimam, zjarri i xhehenemit i ka 70000 kërpesh, 70000 zinxhir, në çdo zinxhir ka nga 70000 melek, yajurunaha, e të rjekin ata, lauturika ala ahli al-mahshar la akalahum, nëse do t'ju lihet banorëve të mahsherit të ringjalles, do t'i han dhe do t'i përbin të gjithë. E pastaj kur zjarri i xhehenemit ti sheh mëkatarët, ti sheh mendje mëdhenjt, ata që i adhuruan dikën tjetër pas Allahut azza wa jall, do t'i thot Allahut, ja Rab, i edhen li, le ente kimen në min kulli, men khalaktehu fa abede gajrak, o Allah me je pleje, do t'a dënoj sot gjdo njeriun, të cilin e ke kryu dhe ka adhuru dikën tjetër. La ilaha illallah, Allahu jallahu ala na ka kryu dhe ne adhurim dikën tjetër. Allahu subhanahu wa taala na ka kriju dhe ne ku ne digjim thirrje për namaz hanjalo sala, sikur ne themi se hoxha e bën punën e vet. Pastaj vazhdon zjarri i xhehenemit dhe thot, wallahi do t'ja marr hakun sot çdo njeriu, të cilin ja Rab e ke furnizuar dhe ka bëjë gjuna me mallin dhe furnizimin tënd. Vazhdon zjarri i xhehenemit dhe thot, wallahi do ta dënoj sot çdo njeriu, ja Rab, që ja ke dhirt mirësitë tua edhe të ka haru. Pastaj Allahu xhellahu ala thot, wallahi lu azibin el yom men qalla haya'u minni, wallahi do ta dënoj sot çdo njeriu i cili nuk kishte tur prej meje. La ilaha illa Allah, çfarë turbi ka prej Allahut azza wa jall? Ajo vajzë e cila del la kurish në rrugë, çfarë turbi ka i njeriu i cili e merr shishën e alkoolit edhe i bën gjuna kujt të madhit Allah te bareke ve teala? Elusallahu na falen.